Pasqyra shtypit e kësaj të martë të datës 17 maj 2022 do të filloj me gazetën shqiptare. Titulli madh i kësaj gazete është kryemalli i Ramës, shqiptarët vishen me tesha të përdorura ti i quan luks. Çudia, kryeministri paralajmëroi nisjen e verifikimit të stilit të jetesës. Kreu i qeverisë deklaron se do të kontrollojë rrogat dhe makinat e shqiptarëve. Kryetari i LSI-s, bërja publike e pagave të gjithëve, deklarat qesharake. Për më shumë në faqen 4, në foto kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi, por edhe udhëheqësi. Dështon në raundi i parë për presidentin, Partia Socialiste i kemi votat, Alibeaj duhet ta propozojë Partia Demokratike. Opozita shumica nuk ka legitimitet, Edi Rama nuk negociojmë me Berishën, nuk kemi emër deri tani, nuk ka vullnet për dialog. Për më shumë në faqen 2. Opinionet e sotme në gazetën shqiptare. Fillimisht nga Lil Matoshi, Albin Don Kishoti në faqen 20. Ndërsa nga Fatos Shoqoli në faqen 21, pagat e deformuara. Raporti, vakanca për shkak të vetingut, krye prokurori në vitin 2021, 116 prokurori mungonin organikës në faqen 5. Vizita Mike Pompeo, Shtetet Bashkuara ndihmë Shqipërisë për demokracinë dhe zhdukjen e korrupsionit në faqen po 5. Dokumenti Bashkimi Evropian Ballkani Perëndimor do të jetë angazhim i zgjeruar pranë Unionit në faqen 19. Lufta në Ukrainë, Suedia i bashkohet Finlandës, Anderson do të aplikojnë për antarësim në NATO në faqen 11. Pasqyra në shtypi do të vijoj tani me titujt kryesor të gazetës Panorama. Tokat me 7501, afatet dhe procedurat për marrjen e tapis në faqen 13. Mesazhet e Mike Pompeos në 24 orët e vizitës në Tiranë dhe takimi i veçantë me deputetët e Partisë Demokratike. Të gjitha detajet e qëndrimit në Shqipëri të ish-sekretarit amerikan të shtetit. Për më shumë nga faqja 2 deri në faqen 5 të gazetës Panorama. Ishte atentat nga vrasës me pagesë. Ish kandidati për kreun e Partisë Socialiste në Durrës rrëfen plagosjen tek lokali i Noizit. Ardit Kërtusha rrëfen të vërtetën e tij rreth ngjarjes së bujshme dhe pse e duan të vdekur. Policia e konsideroi konflikt të çastit. Për më shumë në faqen 10 në foto Ardit Kërtusha i sulmuar me armë nga një person i maskuar. Skandali, shkëputet ashensori i QSUT-s, pacientja 80 vjeçare në gjendje kritike në faqen 17. Provimi, lista me psikologët e parë që presin të licencohen në faqen 18 dhe bashkëpunimi, klik Expo Group, takim me mbi 90 kompani shqiptare dhe 20 korporata nga Turqia në faqen 12. Haxhi Leshi do të më ulë figurën me intriga, letra e Tefta Camit për Enver Hoxhën më 1974. Manipulon veteranët për kontributin e babaj tim në faqen 17. Opinionet e ditës sotme në gazetën Panorama, rruga e vetme që legjitimon Zotin Berisha dhe Foltoren nga Fitim Zekthi në faqen 21. Spak një institucion normal në mjedis anormal nga Pëllum Nako në faqen 20. Kritikë nga Shpendi Topolaj, përse e adhurojnë shkrimtaren Mira Meksi në faqen 20. Pasqyra në shtypi do të vijoj mëtej me titujt kryesor të gazetës Fjala. Presidenti digjet zyrtarisht në raundin e parë, politika e paqartë. Parlamenti u mblodh dje për procedurë që të digjte raundin e parë të votimit për presidentin e ri. Si majoranca ashtu dhe opozita nuk arritën në një emër konsensual, ndërsa duket që palët janë ende largë ku mund të digjet edhe raundi i dytë. Edi Rama, nuk kemi se me kë opozitë të diskutojmë, Alibeaj, opozitat ketë të drejtë të propozoj emra. Për më shumë në faqen 3 të gazetës Fjala. Në krye të kësaj gazete, opinion nga Ilir Konomi, 100 vjet më parë që krezi dhe njoja e Shqipërisë nga Shtetet e Bashkuara në faqen 4. Analizë nga Kastriot Kotoni, nga Toto tek Toti në faqen 5.
lufta në Ukrainë, qeveria e Kosovës shton sanksionet kundër Rusisë në faqen 7 të gazetës Fjala. Vizita Pompeu në Tiranë bën bashkë grupimin Basha dhe Partinë Socialiste. Ish sekretari i shtetit amerikan Mike Pompeo vizitoi dje Shqipërinë ku takoi kreun e qeverisë dhe përfaqësues të shumicës dhe opozitës në kryesinë e kuvendit. Më njënohet presidenti Ilir Meta dhe Berisha me mbështetësit e ti, mesajet cila i zyrtari lartë Amerikan, për më shumë në faqen 2. Sot do të kemi suplementin Fjala Histori nga faqja 9 dhe në faqen 12, Dalip Greca si e rilinda gazetën Diellit, Tënolit dhe Konicës. Pasyra jo në Shtypi do të vazhdoj më tej me titut kryesor të gazetës Standard. Do të verifikojmë të ardhurat me stilin e jetesë. Zoti Kryeministër, nëse ky aksion dërmeret, grupi Partisë Socialiste mbetet me 10 deputet, qeveria bie. Skandali i nxjerrjes së pagave, Edi Rama do e kthej në ligj. Do i publikojmë çdo vit, ka thënë ai në faqen 3. Në foto është udhëheqësi. Zbardhet arsyeja. Mike Pompeo, synim kryesor, takim me shefën e mujahedinve në Manzë. Taulan Balla merr përdore Ali Bejin. Shefi i stafit, foto me Ali Bejin, asnjë mesazh politik. Për më shumë në faqen 4. Në foto është pikërisht Mike Pompeo, teksa takon drejtuesin e opozitës iraniane në Manzë të Durrësit. Ish kandidati për kreun e Partisë Socialiste në Durrës. Ishte atentat do të kryej nga vrasës me pagesë. Kërtusha flet pas pagesës, autori me kapuçë dhe dy armë, ju bllokua pistoleta në faqen 9. Ish deputeti Klevis Balliu, Erjon Velia i vrau Tiranën, kryeqyteti lavatriçe e parave të pushtetarëve në faqen 6. Në Komisionin e Ligjeve Bylykbashi Socialistëve, konsensus për presidentin që të fillojmë normalizimin si 20 vite më parë në faqen 4. Presidenti i ri Petrit Vasili sot abordi që i plot fars për të shmangur vëmendjen nga afera inceneratorëve në faqen 5. Artikulli te Gazeta Austriake, zëdhënësi i presidentit, shpifje e ri fabrikuar në mënyrë qesharake që të përgatisim padin në faqen 2. Opinioni kryesor për sot firmoset nga kryedaktori Gazetës Standard Gazim Saliu, 17 maj ose data e mëkateve në faqen 12 të kësaj gazete. Në kryet Gazetës Standard, o turpi i shqiptarisë. Shqiptarët i ndërpresin fjalën e Rion Veliajt në New York, o zdroms o ajdut në faqen 6. Takimi në Kukës, Berisha, mafia e Sorosit donte të na emëronte kryetarin e Partisë Demokratike. Do ta heqim taksën e rrugës kombit, ka thënë ai në faqen 2. Pasyra në Shtypit vjen më tej me titull kryesor të gazetës Tema. Afera 700.000 dollar e Ilir Metës. Zbulimi nga Gazeta Austriake, personi që bëri zbulimin kërcënohet me jetë nga presidenti. Për më shumë në faqen 3. Në foto kryetari i shtetit. Një përgjeshtrim për grupin e Berishës që akuzuan Mike Pompeo se mori një shumë të majme për të shfaqur krah Edi Ramës. Për më shumë në faqen 4. Gruaja e denoncon për dhunë, bashorti nga Tirana justifikohet para policisë. Unë riurt si qinq, nuk e kam prekur ndonjëherë me dorë në faqen 7. Dosje nga periudha e komunizmit, vendimi gjyqësor, Myrteza Bajraktari thotë se për ne kosovarët askush nuk çan kokën dhe nuk duan të na shohin surratin në Tiranë. Për më shumë në faqen 10 dhe 11. Në kryet gazetës Tema, vizita e Pompeo si urzua pralla me Soros e Berishës dhe Metës në faqen 4 dhe 5. 100 vjet më parë, si Amerika njohu Shqipërinë dhe roli korçarit Konstantin Çekrezi në faqen 11. Si për ditë, rubrika satirike antena brënda familjes, muli bën dallim mes Grenellit dhe Pompeos. Editoriali për sot, firmoset nga Merobaze, drejtësia shqiptare duhet të ashiroj Shqiprin nga Ilir Meta, në faqen 8.
Nga Altin Ketro, në faqen 8 dhe 9, altruizmi i majorancës që po shpërdorohet nga opozita. Nga Namir Lapardhaja, Amano Doktor prano të takosh atë shokun e Trump në faqen 9. Dhe nga Bledi Mulumani, në të njëjtën faqe, një president i akuzuar jo vetëm si i korruptuar, por edhe si vrasës që për mediat shqiptare nuk është lajm. Pasqyra në shtypi do të vijojë tani me titull kryesor të gazetës koaditore. Shumë vendet bashkimit Europian duan liberalizimin e vizave për Kosovën. Takojnë ministrat e jashtëm bashkimit Europian dhe ata të Ballkanit. Kërkohet heqja e izolimit për kosovarët dhe sanksionet të Serbisë ndaj Rusisë. Më shumë se kur do herë më parë të ënën është dëgjuar nga ministrat e bashkimit Europian nevoja urgjente që të liberalizojnë vizat për Kosovën. Është thënë kjo në një debat për Ballkanin Perëndimor edhe për përballjen e përbashkët me pasojat e agresionit të Rusisë në Ukrainë. Por këto ishin vetëm diskutime jo formale, nga Serbia më qartë se kur do herë më parë kërkuaj që të zbatoj sanksionin ndaj Rusisë, pasi është konsideruar se nuk është më e mundur të jesh edhe me regjimin e Putinit edhe të ndërtohesh të ardhme europiane. Raportona nga Bruxelles, Agustin Palokaj, në faqin e parë vijuar në atë të tretë. Foto e ditës është marrë nga Driton Paçarada. Dje është konstituuar Komisioni Hetimor Parlamentar për menaxhimin e krizës me energjinë elektrike. Në mbledhjen e parë të këtij komisioni, anëtarët janë marrë vesh që të kërkojnë dokumentacionet e nevojshme nga institucionet relevante për të hartuar pastaj një plan dhe një listë të personave që do të intervistohen. Ska prokuror për dëshmitë e krimeve të luftës që po i rezistojnë kohës. Familjarët të masakruarve të zhgënjur nga institucionet kosovare të drejtësisë. Raportohen Dorentina Thaqi, në faqin e parë vijuar në atë të pestë. Babai dhe babai, dram intime me terin e të pagjeturve në faqen 12. Kosova i zjeron sanksionet kundër Rusisë dhe Bielorusisë në faqen 3 gazetës koaditore. Konsumohet rundi i parë për presidentin e Shqipërisë në faqen 2. Auditimi gjen në vlerësimi real të nxënësve në faqen 4 dhe kampi i shkollës i kthyer në vend të ekzekutimit në Buça në faqen 6. Ne do vijojmë tani me titull kryesor të gazetës Koha e Shkupit. Edhe kredia e FMN-s nuk kryen punë, rikthehet marrja borxh përmes eurobondit. Pas vendosjes në pritje, si për disa javë më parë, pushteti sërish ka aktualizuar lëshimin e planifikuar të eurobondit me vlerë prej 600 milion me qëllim që të mbulohen nevojat në rritje nga arka shtetërore për qytetarët dhe biznesin. Për më shumë në faqen 4. 6 do iknin 4 këtu në faqen 2. Nga rajoni, apo i rikthehet Kosova opcionit të gazit në faqen 7. Nga kultura, Gjon Mili si pas Jean-Paul Sartre në faqen 17. Në rubrikën Globi, kur u ngrita në këmb pas gjak rreth babait në faqen 8. Cilët janë kandidatët për gjykatës kushtetues në faqen 2 gazetës Koha. Jo opozita, por vetëm VMRO po e blokon parlamentin në faqen 3. Siç do të martë analiza e Latif Mustafës, atje dhe këtu, në faqen 10 gazetës Koha. Po ashtu, sot do të keni dhe koha për studime, nga faqen 12 dhe në faqen 15, janë, do të lexoni disa shkrime në lidhje me shëndetin. E fundit gazetë për sot është Panorama Sport. Partizani do një bomber, tentohet Besard Ibrahimi. Demat nisin bisedimet me sulmuesin e Shkëndijës që së fundmi luajti në Greqi. Klubi ka dilema për të ardhmen e Hoxhës në Kosovë, fërkojnë duart në faqen 3. Prezantohet Mireli Osa, Gjaferi, më i miri, Vllaznia fiton kupën në faqen 4 dhe 5 të gazetës Panorama Sport. Në foto, trajneri i ri Vllaznis, Mireli Osa dhe prezidenti i klubit. Editoriali për sot firmoset nga shkrimtari i mirënjohur Besnik Dizdari, karakteri sportiv titullohet ai në faqen 8. Intervista, Totre, Shkëndija, të më shohë në televizor, Tirana është super në faqen 2.
Aslani drejt Milanit Maldini kontakton familjen me sfushori kombëtarës në radarët e gjigantëve kuqezi, por është edhe Interi në lojë në faqen 13. Flet Naim Dani, UEFA merr masa për biletat, shefi sigurisë ja plani në faqen 12. Lojtari I parë ka shënuar 30 gola, Jack Daniel jam homoseksual në faqen 19. Barazimi Lazio shtang Juve në Kelini dhe Dybala për lotin në stadiumin në faqen 18 dhe 19. Prapa skena, Interi ignoroi Leon, por Lautaro shënon sa Ronaldo në faqen 16 dhe 17. Nga Anglia, Klopp, pa forca në pritje të brojës, titulli I Cityt në faqen 20. Mercato Champions, Mbappe I thot po Realit, Liverpooli provon surprizën në faqen 21. Mirë pra, këto ishin titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme, me njerë fjallën koleges Romina Braho.